Tentimi doli i suksesshëm tek 24 orë pas afatit zyrtar. 10 ramira punonjësve shtetërorë dolën pagat e shtatorit këtë të martë, një ditë pas ditës së rregullt, si pasojë skadimit të mandatit të ushtruesit të detyrës së drejtorit të thesarit shtetëror. Atë e zëvendësoj Ministria e Financave me Gjevat Zeynullahun, që e vendosi si ushtrues të ri detyre. Kjo për një ish-minister është e kundërligjshme pasi do duhej ndjekur tjetër formë. Kuvendi mu mbledh urgjentisht qeveria me propozu një amandament në ligjin për shërbysit civil, një amandament vetëm edhe atje 1935, me amandamentu edhe më jodhon një afat shtes. Në rrethana normale kishte një zgjidhje alternative, por me gjendjen aktuale në qeveri, edhe kjo opsion do të përbënte shkelje juridike. Sekretari permanent i kryeministrisë me nënshkru për drejtorin e thesarit, por sekretari permanent atje është ushtrues detyrë që 3 vjet, ai më ti ka skadu afati. Evonesa e ekzekutimit nga Instituti Kosovar për Drejtësi, po thuhet se bie ndesh me ligjin e pagave. Një pagë e tillë del në ditën e fundit të secilit muaj të vitit. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur, rrjedhimisht kjo është një veprim i keq administrimit. Sipas Jakajt, për një papërgjegjësi të tillë, shefi i kuletës së shtetit do duhej të jap të llogari. Dje janë cenuar të drejtat në prun, të drejtat sociale të 84.000 shërbyse civil. Për këtë arsye, do duhej që Ministri i Financave të japë të drejtësisë së tij. Krejt kjo hallakam u bë pasi me ligjin për zyrtarët publik, që me 26 shtator mbushi një vet në fuqi, askush nuk mund të ushtrojë detyrën në shtet, më tepër se 12 muaj.